Ndroi jetë qendrën e votimit në Kaçanik zbulohet identiteti të moshuarit. Një moshuar ka ndruar jetë teksa ishte duke votuar në shkollën e fshatit Biqec të komunës së Kaçanikut. Nga mediat mësohet se bëhet fjalë për Shefket Fugën i cili kishte ardhur nga Shkupi për të votuar. I ndjeri ishte 81 vjeçar, i cili, sipas dëshmitarve, ka qenë në gjendje të mirë ndërkaq ka vdekur brenda qendrës së votimit. Ai ishte i shoqëruar nga djali i tij.